Profesor Rigbo, një humbje në Shkodër 2-0, por patit mundësi të ndryshonit e curin e takimit me atë penaltit të shpërdoruar. Ju vjen keq? Më marë që më vjen e keq, sepse me barazimin e ndeshëm me penalti e kishim shumë mundësi edhe marrën e 3 pike sot me jo vetëm 1 pike. Me sot se kena humbur 3 pike sot, po ashtu se me njëra si shkojnë e redoja si shkojnë ndeshe, me kishim mundësi me si e kemi pagatitur, nuk është që kemi luetur shumë mirë si e kemi karko, po e kishim mundësi me marrë 1 pike ose 3 pike në ndeshën e sotme. Një bytës që po bërë mirë një fushën e lodhës edhe pse piket një farmërë nuk kanë ardhë, Ajo është, kjo është futbol nga një herë, është të remit të almos luaj mirë, me luaj keshë dhe me morë 3 piket, se piket janë i rënshishme në futbol, se për piket luet, me fitu një ndeshe, ka mundësi të almos luaj mirë dhe morë 3 piket. Ajo është gjë që është me mirë, po prapë me luaj mirë e fitu një ndeshe, pas ta është me dojë që diçka që është me buku në futbol, se futbol luet pa të kena që tifozet, pa të kena që edhe do ta që jam brenda fusha. Për kësot e kemi prodhu loj, edhe shtë ndeshe të tjera që kemi borë, po rezultati në mungon, do vazhdojmë me luftu, sepse kampionat është shumë e gjatë, akoma ka 3 djetë e javë besoj në loj, kështë që është rrugë e gjatë pa të vazhdo. Profesor, deri ku mund shkojë ekipi juaj apo si një mbarësor mbetet vjetesa sërish? Si? Deri ku mund shkojë ekipi juaj, sa i takon objektivave apo si një mbarësor është mbetesa e byllës superiore? Ne kemi besoj se kemi mundësi me marrë çdo objektive që kemi vendosur si klub, duke pas parasysh ne presim edhe me amortizoj gjithë ekipi, se e kemi lotaj që kanë ardhur edhe javën e kalum, kemi lotaj që kanë ardhur para 2 javë ose para 3 javë, dheri sa do jemi gjithë kontingenti e me partitur fizikisht e me qenë edhe në forma e duhur, atëre besoj se ekipi do jetë në rrugën e duhur. Pandej. Pandej.